Forma e syve tuaj tregon shumë për personalitetin tuaj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nuk është vetëm ngjyra e syve që tregon diçka për personalitetin tuaj. Lumturia, kënaqësia, trishtimi, gënjeshtra dhe zemërimi, ne mund t'i shohim të gjitha në sytë dhe dikujt. Kjo është mirë të dihet, sepse në këtë mënyrë ne shpesh mund të zbulojmë se si ndihet ai person, pa e ditur ai. Sidoqoftë, jo vetëm emocionet, por informacioni për personalitetin e një personi mund të gjenden duke studiuar formën e syve të tyre. Syt në formë bajamesh. Njerëzit me sy në formë bajamesh në përgjithësi kanë një personalitet të ngrohtë dhe të sjellshëm. Nëse keni sy në formë bajamesh, ka shumë të ngjarë që jeni të dashuruar dhe bëni gjithçka që mundeni për të ndihmuar të tjerët. Syt e vegjël. Keni syt e vegjël? Atëherë ju jeni shumë të mirë për të përqendruar te vetja. Ju keni një pikpamje kritike, analitike dhe serioze për jetën. Ju jeni shpesh personi i zgjuar në grup dhe njerëzit ju kërkojnë të zgjidhni çështje komplekse. Syt e rrumbullakët. Nëse keni syt e rrumbullakët, jeni plot kreativitet. Ju jeni një person i hapur, emocional dhe entuziast. Ju tërhiqni shpesh vëmendjen në grupe të mëdha sepse keni shumë sharm. Ndonjëherë, njerëzit me sy të rrumbullakët janë pak të ngathët.